Gjatë semanës Kosova dhe Maqedonia e Veri zhvilluan për të dytën herë mbledhjet të përbashkët, e në këtë konferencë kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se është i gatshëm të mbajë një mbledhje të radhës dhe me Shqipërinë. Nga zyra e kryeministrit atje nuk dhan përgjigje nëse janë të gatshëm njohësit e zhvillimeve politike nga Kosova dhe Shqipëria, tha se kjo nuk po ndodh për shkak të rivalitetit Kurti-Rama. Për 4 vite qeveria e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë mbajtën dy mbledhje të përbashkëta. E të hënën kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se është i gatshëm që të mbajë mbledhjen e tretë në mes të dy qeverive shqiptare. Të nevojshme një takim të tillë është edhe profesori universitar Milazim Krasniqi, por se konsideron që raportet mes kryeministrit Kurti dhe homologut të tij Rama nuk janë në nivel për një hap të tillë. Edhe njohës i zhvillimeve politike nga Tirana Ben Andoni thotë si një mbledhje e radhës është jashtëzakonisht e nevojshme. Sipas Andonit, mbledhja e fundit ka treguar shumë diferencë në mes ekzekutivit të Kosovës dhe atij të Shqipërisë. Televizioni ka kërkuar një përgjigje dhe nga zyra e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, sa janë dhe ata të gatshëm për një mbledhje të përbashkët në mes të dyja vendeve, mirëpo të njëjtit nuk kanë kthyer përgjigje gjatë ditës.